Kryeministri Edi Rama ka njoftuar qytetarët e prekur nga tërmeti që kanë nevojë për strehim apo ushqim, kanë mundësi që përmes portalit Shqipëria që duan.pl me telefonin të regjistrojnë ankesat dhe kërkesat dhe të marrin përgjigje duke shmangur rallët e gjata në zyret e shtabit të emergjencës. Me që krijohet rallë gjatë në zyret e shtabit të emergjencave, ne mendojmë që me një ndjesë të drejtuar të gjithë qytetarëve të këtij vendi, të ndalojmë veprimtarinë e platformës së bashkëqeverisës për gjatë periudhës së emergjencës dhe gjitha forcat të fokusohen tek qytetarët që s'duan të dinë për fatin e tyre pas dëmtimit të banesës. Që nga dita sotme në platformën Shqipëria që duan.pl, pa pasur nevojë për login në e-Albania, por direkt në Shqipëria.pl, qytetarët që duan info të shpejtë dhe njëkohësisht, që si me logjikën e ndërveprimit të platformës, na japin mundësi të adresojnë problemin në shtabet përkatëse, mund të drejtohen këtu me një klik. Mjafton të lënë emrin dhe numrin e telefonit, apo në rast se kanë edhe email, dhe ekipi vjet në lëvizje për të kthyer përgjigje. Kam nevojë për strehim të përkohshëm. Këtu bëhet fjalë jo për ata që janë të pastre, që përpara tërmetit, por për ata që çatin ua ka marrë me vete tërmeti. Kam nevojë për medikamente, pako sociale, ndihmë ushqimore, shëndetësore të tjerë, tha Rama. Shqetësimet për të cilat mund të kërkoni ndihmë në platformën e bashkëqeverisjes janë: kam shqetësim për banesën, kam nevojë për strehim, kam nevojë për ndihmë mjekësore, medikamente apo pako sociale, kam nevojë për ndihmë ushqimore, veshje apo produkte higjienike, kam nevojë për transport në vendin e punës apo shkollë, e të tjerë.